është ideja që jemi përballë një situate shumë të rrezikshme. O duhet luftoj me të individualisht së pari, o duhet ja mbathim drejt fundit të jetës. Dhe kjo është një rrezik i madh. Së dyti, ka një borxhllëk të natyrshëm ekzistencial që vjen nga ankthi, nga pasiguria, sepse është një gjë e panjohur dhe në terrenet panjohur dhe nuk mund të jesh i sigurt. Vetëm budallën nuk mund të kenë frikë nga kjo që po ndodh. Dhe frika është, si thua, një instinkt mbrojtës. Natyrisht, kjo fjalë bëhet i pakontrolluar. Exagjerohet, bëhet tamam si thash një psikovampir që na merr energjit dhe na i paralizon ato, atëherë ky do kthehet në një fobi e cila është aleate e sëmundjes dhe nuk na ndihmon ne për ta përballuar atë. Dhe treta që duhet ta theksoj, fakti që kemi vetëm një portë ku mund të erdhim spirancën në mënyrë të sigurt individualisht dhe kjo është shtëpia. Shtëpia në kuptimin më polivalent të termit, jo si muret e betonit të saj, por shtëpia si strukturë, si funksione, si misione, shtëpia me role të reja, me misione të reja, me funksione të reja të prindërve, të bashkëshortëve, të fëmijëve, të gjyshëve dhe të gjyshëve. Okay. Dhe e dyta, në qoftë se do të arrisim nga niveli individual në atë social, mua më duket që jemi përballë një revolucioni të vërtet që po e sjell dhe me siguri do ta sjellë ky COVID-19, që ka të bëjë me një lloj ridimensionimi të konceptit që kemi për socialitetin në shoqërinë tonë, për komunitarizmin në shoqërinë tonë, për miqësinë. Profesor, mendoj që kjo që thoni ju, unë do të kem mysafire pasere, janë analiza shumë të vlefshme, bile po surprizohen pozitivisht nga këndvështrimi juaj, por njerëzit tani janë akoma duke bërë llogarit me zjarrin. Pra do të thënë, si thuash, e kanë zjarrin në shtëpi, apo e kanë në xhak, apo e kanë këmpshiu. Dhe si thuash, mendoj që do kemi pak më shumë kohë dhe komoditet për të bërë këtë projekcion analitik që ju sapo bëtë, dhe sigurisht më pëlqeu zakonisht. Është kështu e mendoj edhe unë.